A pja e 50 euro? Qysh jo, Hajde pja ta shumi. Që të s'ka me dhit. Pas ki me me. Sa kam qante. Që na mja marrë numrin e telefonit, kina me thira ti ka vëmë marrë. A po shkoj me djem Po, me vet, a? djem vet. A ti me kunat zdel, me kunatat e tonë. Unë edhe me ra burrin e dhonë edhe më kunatën të ulla. Shere, Po, e ke inshallah. këty edhe burrin ka pëqina. Po, ata që ashtë të tana. Po, më ka për zoti plesni me dalë që tash, se re vëllaj si më dalë. Seriozisht. Wallahi, jo, që sa, seriozisht. që sa i shkrujte hajmali ka thënë burrin, ty, beqe, e kthejte shqen. kana jo. Po s'me, Shkaj ke thonë Qikostane, se shkaj thu Qikostane kur e ke martu. I kom thonë që mos me konë një shpi tonë, unë nuk dëvesta që i lidere, mos me ngu vjerrin edhe mos me këshyre. Halal të kofje, E, a qysh jeni je, mirë? a je mirë, qysh je, a je mirë, qysh jeni të kalu. Krejt mirë. Shka jeni mes veti? Kunotë kam. Me ku, a motra, a motra jeni? Jo, kunotë kam. me A, të motra. Allah. Grun e dhotë, grun e Okej, dhotë. me grun e të vllavit ke donë qytet. Po. Pyetjen e kam bash për traditat mrena familjes. Sa është e vërtet që nuk duhet Kërë vjera? kur pa qenë televizor, po dhom, po, kërë, sa mirë, bre, po. Ku jetoni? Qef se di unë në Kosovë, me të rëmi. Ah, Shumë. Kur pa Ti e qenë, ke marrë këta për vlla, a? po, Shka i ke pru? po, e një herë kur gjalo. Qysh me i kur gja? Pare, pare. Po, Ma mirë, po, sa pare se, keni ava? qyre, hajde 50 euro me bje qatë. 50 euro? Qa dy të bje, ma ja. mirë, qyre, ma E, mirë me pjeta avon shumë. pare se, që qyre, ma mirë pare se, qa me Ja, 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 a t'ja jep? Ai vyn, as i vyn, ti isha. Je vërtet, o mas mirë ti Je, pare. po. Vallaj, mja pazon edhe 500 shish këna. Qa thëjo ti po? Po veç, o valla, po thu, jo vallahi mirë e ki. Je. A pja e 50 euro? Qysh jo, Hajde pja ta shumi. Që të s'ka me dhit. Pas ki me me. Sa kam qante. Që na mja marrë numrin e telefonit, kina me thira ti ka vëmë marrë. Ani, vëllai. Ngëm, që sot ditë, Edhe ty ti kisha thonë Që sot me ditë- pina kafe me që. që sot ani më jem na. Hajde s'jem, kur në të stane. Jo dhe ja dho, jo ja dho ku natë seme dhe juve për naj Qëre që kafe. s'morre? Për naj kafe të dho, për naj kafe të dho. S'jam ta ma. Kjo arë për Suedijës. Po. Allahile, me nusën e vllavit ke dalë. Po, vëlla dudum pak. Po. Se në Mitrovici Po, po. jena na veç. Me kunatat e tua. Mirë Se shumë. janë të të këshyrë kunatat Mirë e shumë tua, se kunotat e gjelozoj. mia, i kanë orë djetë, po shkojnë me djem vet. A po shkoj me djem Po, me vet, a? djem vet. A ti me kunat zdel, me kunatat e tonë. Unë edhe me ra burrin e dhonë edhe më kunatën të ulla. Shere, Po, e ke inshallah. këty edhe burrin ka pëqina. Po, ata që ashtë të tana. Allahile, a ma shumë pjo bje, a pjo bje me ma këshishe ma shumë anës burrit, që shpashihet, Ha. a anës... Pare, kuna pjep ma shumë, kuna të ftua, sa pare ju ke dhanë? Allo, allo, këtë gjë njëherë, allo, po të ka zë Po drejt. shumë që sa vjetë, va, va, Që sa vjetë? Va, po, po shumë. Që kjo këshe u bo shumë, u bo shumë, a kjo i thika ep, no me? A kini Pa, që reja? veç nështë, A kini Po, reja? vëlla kotër. Una, Edhe e kam katë reja e një qike kam, martum krejt. Edhe ti kontra. O zot, inshallah bëhet një qytet prej atë. Inshallah, me. Cilën re e do ma shumë? Po tash me A, ti më së gështa, se s'di, të na njejti duhe. Jo valla që, e vërtet. A ma shumë do reja aty a vjerën, se po thënë rejat e tua ma shumë vjerën, tha se kjo të nditën në shtëpi më kam vjerën. Vjerrin, po. E di, se po thot kjo s'parën në shtëpi. E që vete që dhe do të ma shumë me që ato që janë bashkë, A je vesh me një, me Me cilën ja. të parën atë të me fundit? të retën. Me të Unë jam retën. veç me plak, u knoqa. Se E ti fo, cilën pe do? se fo, unë krejt janë banesa A i ki veta. rejat i Kosovës? E vëlloj pa të Kosovë se dhe të mira. Seriozisht? Po vëlloj po në Nana fnusëv, shka ju ke Që e fëmija po she me vinë. Nana fnusëv, shka ju ke pru? Kur Se kur të kur të jo që nga. Se kur të kur sillet të reja mirë me vjerën, vjerra pje zemrës të gëzume, ja bjen një çokoladë ose 5 euro. A nëse vjerra, a nëse reja nuk e do vjerën, U do njëri me na pritë, na metëm me... ani ani veç Pa shoh pa ta mos amiq, që ke pa vetë. Kur se do vjera, reja, kur se do vjerën, vjera pje zemrës plast, nënës nusës ja bjen qefini. Ja, më sa ato. Ti qefit ma. Vjerra qa që dhe, qa qa, qa që baboj. E, se vallahi, Po ta qep me ka lloj lloj reje. Vesh për qata. A ka lloj lloj reje? A, ko gjithçka. E ke ngu vjerën tane. Vallahi, kush? O, atëherë ka ndryshe, vallahi pën. Vallahi ka dorë vjerë, ja. Atëherë edhe pejtutët do të me ngu ma shumë. Jo pejtute, po, ko kuha që është. Jo s'ke pas qare, vallahi. Edhe ç'thojke, s'guxojshe me vet burrin, a çkaj në pëqin, do dhe ke me vjerën. O, më ka për zoti pleqnime do që tash, se re vëllai si më dol. Seriozisht. Vallahi, jo, që seriozisht. sa që sa i shkrujte hajmali ka thënë burrin, ty, e beqe, kthejte kana jo. Po s'me A ka një shtirë burri. Ju, ju, vallahi, ve s'kon. Qere këtë kese për dhandrën, në laqe, o nga. Jo, ke drejtë, vallahi. Vallahi, po. Unë e kam motër këta, ato grua. A e ki, a thojnë që dhandrë e bëhet si mik, si shok. Bëhet, valla, kuroj mirë bëhet. Kuroj mirë. Seriozisht. Pi dhanurve, cilin dhandër e keni dash më shumë? Me të hëmë pesë në kafe. Ja, ta o, na ke që si e nal gjithë Veç nash, inshallah, doli ma Je nal, na ke dhënë pasurinë e këtë botës. Inshallah jeni ju të lumtur. Kjo Inshallah, ka rëndësi. inshallah. Çfarë mesazh ju kishi dhënë krejt rejav edhe vjerrav që dojnë me martu si vjet djemt e re, Po, qika. Vallahi, veç inshallah, me mas mirë, Që për që sa i berem ti, mi qu mirë, me qu mirë. mas, Okej. mi qu mirë me të tonë. E dhënë, po thëmë vesh me qu jetën e lumtur në Jo, një ti s'ta bëj qatë pyetje, ti ta kom në rrugë pyetje më pret. Çfarë mesazhi ju kishe dhënë gjithë qikave që kanë më martu kësaj vere? Mos e gjithshin vjerën gjallë. Vesh me qatë djolë në banesat veta. Vesh me qa valla Nuk në treja, valla. Treja, Valla valla. thëshin një reja të tua, thëshin një ditë, tha, inshallah më rezët, zbahet e kiamet nuk Ky thy. s'kish qef burrja me qitë. Ashtë dhe dalin treja janë ka qenë me burrat vetë. Po, valla, Është zoti ai ti kur si kënaqe. e knaq për vetin, Valla, unë e kum besu në vete se ku pas qef gjithë me burrë me dol vetë. Seriozisht. Po vallahi. E ti, çfarë mesazhi ju kishe dhënë gjithë vjera? Jo kisha thanë veç një gjuhë për bashkë se kjo jetë e shkurt. A duhet nusja sikur qika? Duhet me kone mirë, valla si qika, se qikën për qënë të burri, veç të hujt për jetë që ato si qike si A tana. keni qika? Ka një Unë e një kena. atë. A keni martu? Po, valla. Shka i ke thonë qikëstane se shka i thu qikëstane kur e ke martu? I kom thonë që mos me konë një shpi tonë, unë nuk dëvesta që i liderën, mos me ngu vjerrin edhe mos me këshyre. Halal të koft. E ti shka i ke thonë? Alloj, Mos babi, nga bë me qërë, qërë, bo vjerën, qika shka i jeme ke më ka arrit që atjen se di, veç i këqyrë ballë. O, martu Një me vjerë e Kosovës, ka vesh, a vjerën e ka ka, po, kur të merr ka jetë, i këqyrë ballë. Jo, atje është. Serioze, Jo, ma atje që e kam kqyr për një javë Jo, dhe la, atje kam pushime. fëmijë, kam... A e ka qu qika jote vjerën në deti ose në banjë? Valloj, pa, sa e djene. Seriozisht? Po, valloj, Ai, pa. ko, ko, që kene Vallahi, mirë. Jo, të mirë normal që ju jeni familjar akraballë. Ju të dashur miq, rreni me neve sepse gjanat e mira i sjellin veç na. Kjo familje e mrekullueshme, inshallah more Zot janë më të lumtur e botës. E ju të dashur miq, rreni me neve se dëm janë shoshi. Bereqet.